Një simpozium përkujtimor u zhvillua paraditën e kësaj të shtune në Durrës për komandantin e brigadës 22 sulmuese partizane dhe personalitetin e viteve të pas luftës së dytë botërore, Sali Verdha. Në aktivitetin organizuar nga Shoqata Patriotike Kulturore Myslim Pesa, ishin mbledhur shumë anëtarë të shoqatës së veteranëve, miq dhe të njohur të Sali Verdhës, një figurë shumë dimensionale, që kontributin e tij për vendin e nisi fillimisht në radhët e çetës së Pezës dhe më pas si drejtues i lartë i shumë institucioneve të pas luftës në Shqipërinë komuniste. Sot zhvillohet një simpozium për nder të figurës së ndritur të Sali Verdhës, i cili është një ndër luftëtarët e qetës së Pezës, komandanti i brigadës 22 dhe një ndër figurat e ndërtimit vendit pas luftës. Sot ne inaugurojmë dhe një rrugë me emrin e Sali Verdhës, e cila ndodhet në kodrën e Durrësit, të cilën e ka miratuar Këshilli Bashkiak, dhe në nderim të tij ne mblidhemi sot dhe do ta nderojmë gjithmonë të figurë të ndritur. I përjetshëm qoftë kujtimi dhe vepra e tij. Takimin e nderoi me pjesëmarrjen e saj dhe nënkryetaria e Kuvendit dhe deputetja e qarku Durrës, Klodiana Spahiu, e cila vlerësoi maksimalisht figurën e Sali Verdhës. Jeta e tij është shembull i sakrificës, i besës ndaj ateut dhe një shpirti që punoi pa u lodhur për vendin që nga vitet e luftës deri në ndërtimin e shtetit modern shqiptar. Folësit në simpozium nënvizuan gjatë fjalës së tyre jo vetëm kontributin e dhënë nga ky burr i shquar, si luftëtar dhe komandant në luftën antifashiste nacional shërimtare, por dhe si drejtues i suksesshëm në sektor të ndryshëm të ekonomisë, si dhe autor librash. Për gazetarin Agron Sejamini, Verdha mbetet një personalitet shumë dimensional. Ne ngelimi borç për të treguar dhe për të shpalosur vlerat e tij, kështu që asnjëherë nuk ka zhvonë për të folur dhe shkruar për Sali Verdhën. Asnjëherë nuk ka zhvonë që të bëjmë më të mirën se jemi borç kësaj figure të shquar. Gjatë simpoziumit u bë ditur se duke nisur nga dita e sotme, një rrugë e qytetit të Durrësit do të mbajë emrin e Sali Verdhës, pikërisht si shenjë vlerësimi dhe respekti për të riun që lindi në Kavaj më 10 janar 1918 dhe përgjatë gjithë viteve të jetës, nuk u ndal së dëshmuari aftësitë e jashtëzakonshme organizative dhe shpirtin praktik.